Ai nuk heziton që t'ua zgjasë dorën edhe atyre në nevojë, duke bashkëndjerë me rastet e ngjashme. Por ku e gjen motivimin? Situata çfarë kom pas, ka një mu pjek pak edhe si person. Edhe të njëjtën kohë tu pas situata njerëzve, keq e ma keq. Kjo po më ka dhonë një lloj force dhe një lloj motivi që unë mos punon me vazhdu përpara, edhe pse është shumë e vështirë. Që për dikon nuk e dim, po unë përveç pengesat mia, kam edhe pengesa tjera gjatë rrugës, se nuk është më lehtë sigurimi i gjona që njerëzit ka nevojë, është shumë e vështirë. Po kur kom me ndihmu, zakonisht fokusuna aty ku duhet, edhe vazhdoj. Për shembull, kom me dërgu një karrocë, e gjej donatorin, shkoj e gjej karrocën, mas në e marrë dikon me ndihmu me vendos, dikon vetur, mas në me ja dërgu një e din shpe, shkoj mas po një shumë persona që ka nevoj, e kështu me radhë.